Me radh par do doja të falenderoja gjithë bashkë qytetarët e mi për votën, për besimin, sigurisht edhe ata që nuk na kanë votuar, edhe ata që na votuan. Ne, si që tha dhe Taulandi, do të bëjmë analizë shumë të holësishme, do të shikojmë me kujdes dhe do të lexojmë pa dyshim të gjithë votën për të bërë korrigjime të dhura në gjithë të proces. E kam thënë edhe gjatë fushatës që filozofia e Partisë Socialiste dhe jona ka qenë puna dhe vetëm puna. Dhe kështu do tjetë edhe për 4 vitet e ardhshme. Pa dyshim përgjegjësi për herë të tretë është shumë e rëndë se sa përgjegjësia për herë të parë. Unë ndjej këtë gjë dhe jam i bindur që ritmi i punëve në këtë 4 vjeçar do tjetë ndofta shumë më i madhë se në vitet e tjera. Dhe Beteja jone vërtet është 2025-a për të kthyer mandatin e 10 në fjerë dhe për të vazhduar me mandatin e 4 të Edi Ramës. Shumë faleminderit gjithëve.